Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Të nderuar teleshikuesja, ku I takuam sërish në ciklin shpjegimi I haditheve profetike. Jemi sot me Hoxhën e nderuar Imamin Ahmed Kalaj, më së ardhë Hoxhën e nderuar. Hoxhën e nderuar, sot inshallah do flasim për hadithin Abdullah ibn Amrit, I cili ka të bëjë me nifakun ose me atë që ne quajmë hipokrizia. Masi të përmeni tekstin hadith, inshallah vazhdojmë shpjegimin e tij. Po hadithin e sotëm e tregon Abdullah ibn Amr ibn al-As, një nga sahabët e rinj le të themi ose shokët e Profetit sallallahu po ka qenë në moshë të re, I cili tregon se I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë 4 gjëra kush I ka është munafik ose hipokrit. Dhe kush ka një prej tyre ka një të katërtën le të themi të hipokrizisë. Shenjat e munafikut pra ose si më thon me çfarë dallohet I munafik. Nëse flet gënjen, nëse premton e thyen premtimin, nëse I lehet në amanet në përgjithësi diçka si më thon e anashkalon ose nuk e çon amanetin në vend, dhe në momentin që debaton shpërthen. Pra kur sheh se e vërteta nuk është në krahun e tij, fillon edhe si më thon acarohet. Ky është hadithi Abdullah ibn Amr ibn al-Asit radhiyallahu ta'ala anhu, për cilin ne do të flasim sot, I cili flet për hipokrizin, po faktikisht bëhet fjalë për hipokrizin e veprave dhe jo hipokrizin e besimit. Atëherë le të përmendim disa histori nga cikli I jetës së hadithit të sahabit radhiyallahu anhu dhe më pas vazhdojmë në shpjegimin e tekstit. Abdullah ibn Amr ibn al-As, Zoti qoftë I kënaqur për për atyre sahabëve të cilët e kanë pranuar Islamin herët, ka qenë për sahabët të cilët kanë shkruar dhe kanë lexuar përpara se të futen në Islam, pra që në kohën e xahiliyetit, është ndër të veçantët sahabë që I është lejuar të shkruajë hadithet e Profetit alayhis salam. Pasi ne e dimë që në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, profeti ndaloi që të shkruheshin hadithet, po të shkruheshe vetëm Kur'ani, në mënyrë që njerëzit mos ngatronin gjërat, dhe mbas vdekjes pejgamberit sallallahu alajhi wasallam do të fillonte shkrimi I hadithit nga sahabët, të pra do të mblidhej hadithi. Kanë qenë 3-4 veta vetëm ose 5 veta që lejoheshin të shkruanin hadithet e pejgamberit alayhis salam, ndërta ka qenë Abdullah ibn Amr ibn al-As, pra sahabiu për cilin e folim. Sahabiu I nderuar ka ditë edhe disa gjuhë të huaja, ka zotëruar mirë disa gjuhë të huaja, dhe ka qenë për sahabët të cilët domethënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam domethënë I kanë bërë gjithmonë afër. Dhe saqë një herë thotë pejgamberi I Zotit mes tij dhe Profetit alayhis salam, thotë a çdo gjë ta shkruaj, thotë po çdo gjë shkruaje se prej gojës time nuk del, nuk buron vetëm se e vërteta. Ka një histori faktikisht interesante kur Abdullah ibn Amr ibn al-As ka qenë adhurues shumë I madh I Zotit, pra dallohej me adhurimin e tij ndaj Zotit të gjithësisë. Tregohet se kur është martuar Abdullahi, I jati I tij Amri ka parë nusën e çunit, pra duke pastruar shtëpinë, duke bërë punë të shtëpisë le të themi, mirëpo ka vënë re se ajo nuk kujdesej shumë për veten e saj. 1 ditë, 2 ditë, 3 ditë. Edhe ai vjerri që nuk është thjesht një vjerr, por që është tamam vendin e babës. E thret thotë o bi, thotë shoh që ka diçka që nuk shkon. Edhe ajo si gocë e re, si nusë e re, nuk tregon gjë. Kalon disa ditë prapë thotë o bi, ka diçka që nuk shkon, mund të më thuash? Po jo thotë o babi, thotë. Ai kënaqë thotë për djalit tim, për Abdullahit, për transmetuesit hadithit. Thotë po babi, thotë jam I kënaqur, si më thon, thotë por thotë ai thotë falet gjithë natën, thotë agjiron për ditë. E kuptoi babai mesazhin dhe e thret birin dhe I thotë o bir, je martuar dhe duhet të përgjigjesh bashkëshortes. Thotë adhurimi I Zotit për kushtimin ndaj Zotit. Thotë o bir, përderisa je martu, përgjigju. E rëndësishme Abdullah nuk e mori seriozisht këshillën e tjatit dhe vet Amri shkon tek pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Thotë pejgamberi I Zotit, na ka ndodhur ky siklet tek shtëpia jon. Djali nuk, domethënë përkushtohet shumë ndaj adhurimit, po është duke lënë detyrat ndaj bashkëshortes mangut. E thret pejgamberi sallallahu alajhi wasallam Abdullahin, pra Abdullah ibn Amrin, dhe I thot Abdullah si shkon martesa, thot shumë mirë pejgamberi I Zotit, se Abdullah s'kishte asnjë ankesë nga krahu I tij. I thot Abdullah thot si je me namazin e natë, thot pejgamberi I Zotit falem gjithë natën. Po me agjërimin thot si je, thot agjëroj për ditë. Po me Kur'anin thot e mbyll Kur'anin thot ditë për ditë. Ditë për ditë bonte khat me Kur'anin. I tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, jo I tha. Thot gruaja ka hakun e vet, familja ka hakun e vet etj. Tha nëse është dhe patjetër që duhet, atëherë tha agjëro 3 ditë në muaj.
Tha pejgamberi Zotit 3 ditë muaj ka mundësi më shumë. Tha pejgamberi sa atëherë tha agjëra për të hënë për tënjte. Tha pejgamberi Zotit shumë pak. Atëherë tha pejgamberi sallallahu i dha disa alternativa të tjera agjërimi. Agjëro 1 ditë po, 2 ditë jo. Tha jo, pejgamberi Zotit mundë më shumë. Atëherë tha pejgamberi sallallahu atëherë tha agjëro agjërimin e Daudit. 1 ditë po, 1 ditë jo, nuk ka më mirë se sa ky lloj agjërimi. Kur i tha pejgamberi sa nuk ka më mirë se sa ky lloj agjërimi, tha dakord, ky që ka gjëja më mirë që mund të bëjë njeriu. Tha pejgamberi Zotit po për Kur'anin, tha pejgamberi sa si e mbyll ti Kur'anin, tha çdo ditë, tha pejgamberi sa se jo. Mbyllë Kur'anin çdo muaj, tha pejgamberi Zotit, tha pejgamberi sa se atëherë tha mbyllë çdo 2 javë, tha jo pejgamberi Zotit mund të më shpejt. Tha atëherë mbyllë çdo javë. Tha pejgamberi Zotit po mund të më shpejt. Tha pejgamberi sa se mbyllë çdo 3 ditë. Se kush e mbyll më shpejt se 3 ditë nuk do ta logjikoj më Kur'anin. Pse nuk është qëllimi vetëm me lexu, po edhe njeriu të meditojë dhe të preket, të ndikohet prej tij. Më vonë, kur ka qenë moshë të vjetër para se me ndru jetë, nga që i dha premtimin ose si më thonë, bë ky muhabet mes tij dhe pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, agjërimi 1 ditë po 1 ditë jo, namazin e natës dhe leximin e Kuranit çdo 3 ditë, ky e ka mbajtur gjithë jetën. Dhe kur u plak, që do të thonë kaloi një moshë të rëndë, thoshte, kur e kujtonte ngjarjen, thoshte atë kisha marrë atë që më tha pejgamberi, atë si më thonë lehtësimin që më tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Ka qenë për sahabët të cilët do të thonë dëgjonin shumë fjalën e prindit të tij dhe ka ndruar jetë do të thonë në Egjipt, anë nga vitet 70 e sa, do të thonë Zoti qoftë i kënaqur prej tij, por që me të vërtetë do të thonë ka qenë për atyre sahabët të cilët kanë qenë të dalluar në adhurimin e tij për Zotin e gjithësisë. Ka qenë prej sahabëve të dalluar, do të thonë ka qenë dalluar me adhurimin e tij, me përkushtimin e tij ndaj Zotit të gjithësisë. O që ndëruar hadithi flet për munafikun, pra për cilësitë e munafikut ose veçoritë e tij. Por nga dyshon një munafik me një qafir ose një jo besimtar. Domethënë munafik do të thotë fshehes, kamuflant. Ndërsa qafiri, pra mohuesi, është një mohues i deklaruar. Pra mohuesi e deklaron se çfarë është, e shpall veten e tij dhe statusin e tij të qartë. Ndërsa munafiku ose hipokriti shfaq besimin në aparent, në ndukje dhe fsheh mosbesimin brenda vetes tij, pra për interesa të caktuara, për qëllime të caktuara, për synime dhe objektiva të caktuara, ai bën ose shfaqet si musliman, ndërkohë që në vetveten e tij dhe në brendësinë e shpirtit të tij ai nuk është besimtar. Pra, le të themi një kafir, një jo besimtar, është i qartë, është i deklaruar dhe është i vetë shpallur, ndërsa ky shpallet dhe deklarohet si besimtar, po faktikisht nuk është i tillë. Për këtë arsye, domethënë të parin e njohim, e dim si cilëmi, si ta trajtojmë, çfarë marrëdhëniesh dhe raportesh ngrejmë me të, nëse është për atyre njerëzve të cilët janë paqësor apo jo paqësor. Ndërsa me këtë dytin është e pamundur ti të kuptosh të vërtetën e dikujt, sepse ne në Islam i trajtojmë njerëzit siç ata paraqiten, sepse puna e zemrës dhe çfarë beson njeriu në shpirt, atë e din vetëm Zoti i gjithësisë. Kështu që hipokritët në këtë kontekst janë më të dëmshëm se sa jo besimtarët, sepse këta janë brenda nesh, në ngjyrën tonë, flasin me termat tona, shprehen me fjalët tona, po faktikisht domethënë punojnë underground për të shembur Islamin, për të futur përçarje mes muslimanëve, për të shkatruar, le të themi, atë që është ngritur me mund dhe me djers prej kohësh në shërbim të Islamit dhe të muslimanëve, apo në shërbim të shoqërisë nga ana e besimtarëve. Për këtë arsye, domethënë Zoti i Madh kur flet për munafiqët në Kur'an, thot innal munafiqina fi ad-darki al-asfali min an-nar. Xhenemi ka 7 derekat, ka si më thon shkallët e veta. Fundi i xhenemit, që është domethënë më ekstrem i ndëshkimeve në xhenem, është për munafikët. Pastaj vijnë idhujtarët, pastaj vijnë domethënë të tjerët sipas shkallëve që kanë. Domethënë fundi i fare i xhenemit është pikërisht për këta njerëz. Pse? Sepse dëmi që ata kanë sjell për shkak të kamuflazhit në emër të Islamit, në emër të muslimanëve, është shumë i madh. Për këtë arsye Zoti në Kur'an ka zbritur një kapitull enkas dhe ka quajtur El Munafiqun, hipokritët, dyftyrëshat.
Dhe po ta shohësh se si nis, thot idha ja'aka al-munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Ata vinë tek ti o Muhammed dhe thonë, dëshmojmë se ti je i dërguar i Allahut. Allahu e di se ti je i dërguar i tij. Allahu dëshmon se ata janë gënjeshtar. Disfatën më të madhe, le të themi që patën muslimanët në Uhud, një nga shkaktarët ishin munafikët. Një nga disfatat ose le të themi një nga ato problematikat e mëdha të ngritura në rastin e Ahzabëve ka qenë nga munafikët, po kështu në luftën e Bedrit. Ata njerëz në kohën e Profetit alayhis salatu wassalam dhe kanë folur, kanë bërë deklarata, thot Zoti yekulune, ata thonë, ata do të thonë Zoti ka sjell deklaratat e tyre në Kur'an për t'i dhënë me kuptu pejgamberit alayhis salam se kush janë ata, para munafikët në të vërtetë. Por ka gjë shumë interesante, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk ka lejuar që emrat e tyre të shpallen. Përveç le të themi Abdullah ibn Ubej ibn Selulit, i cili domethënë disa herë Kur'ani ka sjell fjalën e tij dhe dihej më situata e tij. Megjithatë, pejgamberi alayhis salam atë e ka trajtuar sikur të ishte një musliman normal. Për këtë arsye kur ndron në jetë Abdullah ibn Ubej ibn Selul, vjen i biri i tij tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, siç është fëmia për babën e vet, dhe i thotë pejgamberi Zotit ka ndruar jetë baba, thotë ti falësh xhenazën, dhe shkon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe ja fal xhenazën. Jo vetëm kaq, po i biri i kërkon pejgamberit sallallahu alajhi wasallam xhybën e tij që të mbështjellë babën e vet. Dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ja dha. Ose rasti tjetër i thot njëri prej tyre pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, "I'dil. Hadhi al-qism ma urida biha wajhullah." Tha maj drejtësi o Muhammed, se kështu si i ke ndati gjërat nuk ke për qëllim kënaqësinë e Zotit. Tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Hak, o men ya'dil inna ma ya'dil." Mirë për ty, si flet kështu, kush mund të marrë drejtësi nëse unë nuk marr drejtësi. Tha Omeri radhiyallahu anhu, pejgamberi Zotit, ma jep lejen që këtij njeriu t'ja sheshoj supet, domethënë t'ja heq kokën. Tha jo, tha se njerëzit pastaj do thonë ky ka filluar të bëj pastrim brenda llojit. Kështu që pejgamberi sa me ka ruajtur shumë le të themi imazhin e Islamit, pavarësisht se këta janë të dëmshëm. Ne domethënë pejgamberi sa desha të them që e ka ditë kush janë dhe nuk ka ndërmarr masa ndaj tyre. Ne nuk mund ta dimë se kush janë këta njerëz, përveç se ndosë ndonjëri prej tyre pendohet dhe deklaron që ka qenë i tillë. Por ne formë për të kuptuar se kush është dhe se si është jo. Pse? Sepse çdo veprim që bën njeriu mund të ketë një interpretim, mund të ketë një arsyetim, që mund të jetë ignoranca, që mund të jetë le të themi egoja, që mund të jetë inati, që mund të jetë pavarësisht se mund të jetë shumë i dëmshëm ai për Islamin dhe për muslimanët. Për këtë arsye thot Omer ibn Khattabi radhiyallahu anhu, thot sa ishte pejgamberi sallallahu alajhi wasallam gjallë, thot i trajtonin njerëzit me atë që vinte nga shpallja, pa shpallje i thoshte. Ndërsa me vdekjen e pejgamberit alayhis salam ne i trajtojmë njerëzit siç shfaqen ata. Pra Islami ja ka prerë rrugën e le të themi gërmimit të brendshëm apo zbulimit të brendshëm se çfarë dhe se si beson dikush, kush shfaqet si besimtar ne e trajtojmë si musliman si besimtar dhe kush nuk shfaqet si i tillë nuk shfaqet si i tillë. Normalisht duhet me pas parasysh edhe diçka tjetër që njeriu sa më mirë të jetë në besimin e tij, aq më shumë friksohet se mos është për hipokritëve. Pra me kuptimin është një lloj frike, është një lloj meraku që njeriu bën ndonjëherë dyshoj për veten e tij. Ky lloj frike dhe ky lloj meraku, derisa nuk kalon në fobi dhe në smundje dhe në vezves, pra në ngasmim mendor, është okay. Në momentin që pastaj kalon fobi, në momentin që bëhet smundje për personin apo njeriu kalon probleme mendore se mos e munafik, atëherë kjo është gjë tjetër, pastaj nuk është e këshillueshme, as nuk është prej Islamit. Hoxhë nderuar, nga dyshon tani nifaku ose hipokrizia në vepra dhe hipokrizia në besim? I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam në këtë hadith tha, 4 gjëra kush i ka është munafik i pastër, munafik i plot, i qartë. Dhe kush ka njërin prej tyre do të thotë se ka aq përqindje të hipokrizisë, të munafiklikut. Mirë, po ti shohësh këto vepra, të analizosh, asnjëra prej tyre nuk ka kuptimin islam të terminologjisë së hipokrizisë. Hipokrizia në islam është të shfaqesh besimin dhe të fshehësh mosbesimin. Nëse njeriu gënjen, nuk do të thotë se është jo besimtar. Nëse njeriu nuk mban premtimin, nuk do të thotë se është jo besimtar. Nëse njeriu pret mbes, nuk do të thotë se është jo besimtar. Okej, është gjuna i madh, është mëkat i madh etj, po a nuk tregon se është njeriu jo besimtar. Nëse njeriu, domethënë, në debate sipër acarohet, nuk do të thotë se është jo besimtar. Atëherë dietar çfarë thon? Ka disa gjëra në islam që
Profeti alayhis salatu wassalam i quan kufër, i quan mosbesim, i quan hipokrizi, i quan për t'i dhënë rëndësi dhe si më thon për të kuptuar njerëzit që këtë bësh me gjë të madhe. Si thuti për shembull djalit tënd ose siç i themi ne, "Gjo po e bëre këtë nuk je i mbir." Ai i të birë se s'ke ku ta çosh. Po apo me kuptimin që është shumë e rëndë dhe nuk e duroj dot ose nuk e baj dot këtë barr unë si prind. Edhe kjo gjë, domethënë pejgamberi sa më thotë kush e bën këtë ka bë kufër dhe kur ti ja analizon dhe faktikisht nuk ka të bëj fare me kufër, për shembull, thotë, 4 gjëra janë prej kufrit dhe ymmeti im s'ka për t'i lënë kurrë. Vajtimi me fjalë për të vdekurit. Faktikisht vajtimi me fjalë për të vdekurit në Islam është gjuna e madh. Po profeti sa më quajti kufër, pra me kuptimin shumë e rënd, s'duhet bërë një gjë e tillë. Edhe këtu domethënë pejgamberi selam tha, 4 gjëra kush i ka është munafik i qartë, pra munafik vepror. Për këtë arsye themi ne, hipokrizia është dy llojesh. Hipokrizia e besimit, ajo që s'e din kush tjetër veç Zoti i gjithësisë, dhe njeriu shfaqet si besimtar, dhe hipokrizia e veprave, që do të thotë njeriu bën disa sjellje që vetëm njëri që s'ka besim sillet kështu. Ky është kuptimi. Pra vetëm njëri që s'ka besim sillet kështu, po jo se personi nuk është besimtar. Për këtë arsye çdo gjë që është thënë, për shembull, thotë namazi më i vështirë për munafikët është namazi i sabahut dhe namazi i yacis. Faktikisht është i vështirë edhe për ne. Do thotë se jo, nuk do të thotë, po ideja është, domethënë kushtojeni rëndësi namazit sabahut, kushtojeni rëndësi namazit yacis, sepse në kohën e pejgamberit alayhis salam, ndryshe nga kohët e sotme, nuk ka pas, domethënë kandila, nuk ka pas drita dhe njerëzit që vinin në xhami dalloheshin vetëm në drek, në ikindi, edhe në akşam deri diku. Në yaci dhe në sabah ishte terr i plot, pra thotë sahabiu, kur hipshim selam, nuk e njihshim personin që kishim në gjithë. Kur ishim selam nga krau tjetër, nuk e shifshim fytyrën e personit që kishim gjithë. Kështu që munafikët e Medinës nuk vinin fare për sabah, se s'kishte interes, nuk se i shifte kush. Ndërsa në drek i kishte në xhami, në ikindi i kishte në xhami dhe në akşam i kishte në xhami. Për këtë arsye tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, namazi më i rënd është namaz. Pra njeriu për shembull i rëndohet namazi sabahut, a do të thotë se është munafik? Nuk do të thotë se është munafik. Por ka probleme me imanin e tij, po ka probleme me imanin e tij. Për këtë arsye, nëse gjejmë edhe hadithe të tjera kur thuhet kufër apo shirk apo nifak, po faktikisht vepra kur analizohet në terminologjinë e vërtetë islame nuk është e tillë, do të thotë se i është vënë kjo pusull me thënë që kujdes se kjo është shumë e rëndësishme. Ose shumë e rrezikshme në rastin tonë. Hoxhë nderuar, hadithi pikërisht vijon me gënjeshtrën, si gjunafi i parë ose si veçori e parë e cilësive munafikut. Pse pikërisht gënjeshtra? Sepse gënjeshtra është mbulim i të vërtetës. Pra çfarë ka ndodhur? Në të vërtetë është krijimi i Zotit. Gënjeshtra është, domethënë mbulim dhe fshehje dhe mashtrim i të vërtetës. Pra ai që gënjen, faktikisht unë e quaj e ka ndryshuar krijimin e Zotit. Pra transmeton gabimisht krijimin e Zotit, qëllimisht fsheh krijimin e Zotit dhe një version tjetër të krijimit të Zotit, që është gënjeshtra e tij. Për këtë arsye të gënjeshtra është e mallkuar nga Zoti në Kur'an. Për këtë arsye pejgamberi sa më tha në një hadith, ora çdo gjë mund ta bëjë muslimani, por nuk gënjen. Sepse është ndryshim i krijimit të Zotit. Krijimi i Zotit është filani shkoi në filan vend. Ti thon nuk shkoi. Pra ti ndryshon krijimin e Zotit në transmetimin që bën. Për këtë arsye dhe pejgamberi sa më tha se një besimtar i vërtet nuk mund gënjej. Një besimtar i mirë nuk mund të gënjej. Për këtë arsye për shembull, ajo që thon njerëzit dita e gënjeshtrës nuk mund të jetë në Islam absolutisht e pranueshme, sepse nuk ka lidhje me fenë e Zotit dhe nuk është feja e Zotit të gënjeshtra. Feja e Zotit thotë thuajini të vërtetën, edhe nëse është kundër jush, edhe nëse është kundër familjeve tuaja apo fëmijëve tuaj apo prindërve tuaj, domethënë dëshmoni të vërtetën, thoni të vërtetën. Pra edhe kur ka rrezik, jo më kur njeriu domethënë gënjen për qef apo për gallat apo për trem dikënd. Për këtë arsye tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, njeriu mundohet me qenë folës i të vërtetës, derisa të shkruhet tek Zoti në regjistrin e atyre që flasin të vërtetën. E nëse njeriu shkruhet në regjistrin e atyre që flasin të vërtetën, Zoti ka për t'i dhënë xhenetin në botën tjetër. E nëse njeriu gënjen kjo gënjeshtër tërheq edhe gjëra të tjera me vete, derisa të shkruhet njeriu tek Zoti tek regjistri i gënjeshtarëve. E nëse njeriu shkruhet tek Zoti tek regjistri i gënjeshtarëve, nuk bën më hajër në botën tjetër. Për këtë arsye, le të jetë ky emision një ftesë
për ata cilët gënjejnë, do të thonë kot, për qef, apo për të qeshur njerëzit, apo për gallat, apo për të trembur njerëzit, apo për të mbuluar të vërtetat, apo për të falsifikuar të vërtetat, të pendohen tek Zoti, sepse më të vërtet bëjnë një mëkat shumë të madh, të pendohen tek Allahu xhalla xhelalu se më të vërtet janë fut në një nga rrugicat e hipokrizisë. Edhe këtu kur thot pejgamberi sa se 1, 2, 3, 4, dietar thon, i ka përmend se këto të katërtat e çojnë njeriu dal nga dal në hipokrizi. Pra, nëse njeriu gënjen vazhdimisht, nëse thyn besë, nëse s'mban premtimin, nëse acarohet gjithmonë kur e sheh që e vërteta është tek pala tjetër, kjo dal nga dal do ta çojë njeriu, do ta tërheqë njeriu deri tek hipokrizia e vërtet. Mos ndoshta këtu gënjeshtra thyen atë që ne i quajmë ihsani, pra ndjeshmëria që Zoti ty po të shikon në momentin që ti flet dhe ajo është dobësuar aq shumë sa njeriu pastaj nuk e ka më këtë ndjesi. Po, vërtet, domethënë një njeri i cili domethënë gënjen mbikëqyrjen e Zotit e ka shumë të dobët, sepse një njeri i cili beson se Zoti po e mbikëqyr, po e sheh. Normalisht nuk mund të bëj vepra të tilla, pra është tregues i nivelit të ulët të ndjeshmërisë të mbikëqyrjes Allahu xhalla xhelaluhu. Hoxha ndrora hadithi vjen nëse ai merr diçka pranë amanet e thyen këtë amanet, pra nuk e mban amanetin. Pse pikërisht është zgjedh kjo cilësi e munafikut? Amaneti është përgjegjësia që njeriu merr mbi supet e tij. Thot Zoti inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ard fa abayna yahmilnaha fa ashfaqna minha fa amalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Amanetin përgjegjësinë, pra ndjesinë e marrjes përgjegjësisë për gjërat, ja paraqitëm qiejve, tokës, po nuk e mbartën. Njeriu tha po e bëj unë, e marr unë përsipër. Pra edhe ne për shembull kur martohemi, marrim një përgjegjësi përsipër. Kur bëhemi musliman, kemi marrë një përgjegjësi përsipër. Kur futemi në një punë të caktuar ose kemi një pozicion të caktuar në jetë, në shoqëri, e kemi marrë përsipër, pra kemi vetë ngarkuar veten tonë me një lloj përgjegjësie, që edhe mund të mos afroheshim. Po ne e morëm përsipër, e morëm iniciativën për t'u ngarkuar me përgjegjësi. Ky është amaneti. Ka dhe një kuptim le të themi të thjesht fjala amanet, siç është ajo që ne themi po ta lej amanet këtë gjë, ma ruaj, ose po ta them këtë fjalë amanet mes me dhe teje ma ruaj. Ky është kuptimi i thjesht i fjalës amanet dhe kjo është një e vërtet prap. Por amanet nënkupton marrjen e përgjegjësisë. Pra, domethënë se më thënë guximin e njeriu ose iniciativën e njeriu për të marrë përgjegjësi të caktuara në jetë. Në momentin që ti merr iniciativën për t'u ngarkuar me përgjegjësi të caktuara në jetë, ti ke marrë mbi supet e tua një amanet. Dhe njeriu i tillë është. Për këtë arsye çfarë tha Zoti? Innehu kana zaluman jahula. Po harroi njeriu se ai është zullumqar në natyrën e tij dhe ignorant. Sepse shumë amanete dhe përgjegjësi ne i marrin përsipër, do të ishte më e hajrit për ne mos i kishim marrë. Sepse llogaria dhe përgjegjësia përpara Zotit kur ti merr një iniciativë të caktuar dhe përgjegjësia mbi supë është shumë e madhe. Për këtë arsye nuk bën që njeriu do të thonë të ndërmarrë iniciativa pa qenë 100% i sigurt se është, si më thënë, i aftë dhe është i duhuri për ta bërë, sepse me të vërtetë është një amanet i madh dhe përgjegjësi e madhe. Sidomos përgjegjësia, amaneti i udhëheqjes, i drejtimit, i gjykimit, i drejtësisë, e kështu me radhë pastaj gjitha amanetet, siç është edhe amaneti i familjes. Ne jemi përgjegjës dhe amanetçar në mirë menaxhimin e familjes tonë, që do thotë edukimit të tyre në besim, ushqimit të tyre në halal dhe orientimit të tyre tek e drejta dhe tek e mira. Pastaj punët janë në dorë të Zotit, por kjo është detyra jonë dhe përgjegjësia jonë. Po kështu le të vim edhe tek amaneti i thjesht, në kuptimin e thjesht, që kur dikush i lën amanet dikujt diçka, ai duhet ta ruaj këtë amanet dhe nuk duhet ta humb këtë amanet apo ta keq menaxhoj këtë amanet të lënë prej dikujt. Dhe normalisht janë shumë gjëra në jetë që janë sekrete, le të themi. Fjala sekret, ma mbaj sekret, ma ruaj këtë gjë, është amanet faktikisht. Dhe një njeri i cili është me të vërtetë besimtar nuk e thyn amanetin. Edhe diçka tjetër që është shumë interesante dhe unë dua të rreq vëmendjen për gjithë ata që po na ndjekin. Ka një proverb të bukur arabe që thotë: El mejalisu alel emaneti. Mejliset, takimet, uljet ngrihen mbi bazën e amanetit. Do më thonë, nuk lejohet kur ulesh diku me dikën
dhe bisedon diçka, këtë bisedë ta përçosh tek tjerët pa lejen e këtij personi. Kur bëhen forume për shembull, grupe WhatsApp e tjera dhe bëhen aty muhabete, këta muhabete nuk duhet dalin. Në momentin që dalin do të thotë thyrja amaneti. Dhe njerëzit mund ta bëjnë këtë për shumë arsye, për të përfituar, për të treguar që ata janë tek të tjerët se janë si më thon palë tyre e tjera dhe arsyet mund të jenë shumë, por nuk ka dyshim që kjo është thyrje e amanetit ose mos mbajtje e amanetit. Dhe unë ka pas raste që kam qenë në grupe apo në forume të caktuara, kur kam parë se veprime të tilla kanë ndodhur, kam dalë për atyre grupeve apo për atyre forumeve sepse kam parë që aty ka njerëz që nuk e mbajnë amanetin dhe mund të keq citojnë apo mund të keq përdorin fjalën tonë dhe mund të na dëmtojnë, domethënë jo vetëm neve, por gjithë grupin. Hoxhë nderuar, hadithi vjen nëse ai debaton, pra sillet ashpër, pra e shpreson veten acarohet me debatuesin. Pse pikërisht domethënë është kjo cilësi e munafikut? Tani pejgamberi sa më thotë në një hadith të bukur, thotë unë i garantoj një shtëpi në xhenet atij njeriu i cili e lën debatin edhe pse është tek e vërteta apo mendon se është tek e vërteta. Si më thon i madhi Zot edhe në Kur'an, wala tujadilu ahla al-kitabi illa billati ahsan ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al-hasanati wajadilhum billati ahsan. Zoti më orienton në Kur'an tek debati, tek dialogu i cili ka qëllimin e mirë. Orienton në Kur'an, gjithashtu Zoti më thot kur debatoni me idhëtarët e librit, dialogoni në formën më të mirë. Pejgamberi Alisham tha unë i garantoj një shtëpi në xhenet atij i cili e lën debatin edhe se është në të vërtetën, pra me kuptimin njeriu kur debaton, kur dialogon, duhet kontrolloj synimin se ku do të arrijë. Nëse synimi i tij është e vërteta, shpalosja e të vërtetës, argumentimi për të vërtetën, kjo është gjë e mirë dhe mos u tërhiq asnjëherë prej këtij lloj debati apo prej këtij lloj dialogu. Ndërkohë që nëse njeriu pastaj ka qëllim të shfaqë veten e tij, tregojë veten e tij apo të mposhti kundërshtarin apo të uli kundërshtarin, edhe pse mund të jetë mbartësi i vërtetës, këtu ka problem shumë të madh. E jo më kur njeriu nuk e din se ku është e vërteta dhe dialogon dhe debaton për zbuluar të vërtetën. Kjo pastaj është e padiskutueshme që njeriu do të jetë shumë i sinqert. Për këtë arsye tregon për gjërave të bukura për këtë llojin e tretë. Thot debaton një herë thot Imam Ahmed ibn Hanbeli dhe Imam Ishaq ibn Rahaway për një çështje. Imam Ahmedi mendonte këtë dhe Ishaq ibn Rahaway mendonte tjetrën. Në debat e sipër thot u mbyll takimi dhe Imam Ahmedi mori mendimin e Ishaq ibn Rahawayit në këtë çështje, Ishaq ibn Rahaway mori mendimin e Imam Ahmedit për këtë çështje. Pra u çuan me dy mendime të ndryshme. Thot Imam Shafiu rahimahullahu taala, s'kam debatuar me një njeri në jetën time vetëm se kam dashur që e drejta të dalin gjuhën e tij, pas ka pas asnjëherë qëllim vetvete. Për këtë arsye tham ne debati është dy llojesh, debat kur njeriu është në të vërtetën dhe do ta shpalos të vërtetë, do ta paraqisë të vërtetë, ka argumenta për këtë të vërtetë, disi të le të themi të hedhë poshtë dilemat apo dyshimet e palës tjetër, kjo është gjë e mirë, por në këtë rast Zoti na obligon billeti i ahsen, në formën më të mirë. Rasti i dytë kur njeriu debaton me dikë, domethënë nuk ka qëllim të vërtetën, por ka qëllim veten e tij. Në këtë rast edhe pse mund të jetë ai mbartësi i të vërtetës, bëhet haram, bëhet i ndaluar debati. Dhe rasti i tretë kur nuk e din se ku qëndron e vërteta, po do të zbulojë të vërtetën, atëherë në këtë rast këtu është shumë e rëndësishme niyeti, pra qëllimi, dhe e dyta mbajtja edhe frenimi i vetvetes, pra mos të kaloj debatin në acarim dhe në ngritje zërit. Pse? Përderisa ti ke qëllim të vërtetën, nuk është bubullima ajo që i rrit bimet, po është shiu. Kështu që ti sill shi, ti sill argument, ti sill ujë, mos sill bubullima. Nuk është bubullima ajo që është mbartësia e të vërtetës, është sinjal, por nuk është ajo mbartësia e të vërtetës. Përkundrazi tremb, përkundrazi prish punë. Për këtë arsye Zoti tha wala tujadilu ahla al-kitabi illa billati ahsan. Kur debatoni me idhëtarët e librit ose kur dialogoni me ta, dialogoni në formën më të mirë, në formën më të bukur. Çdo të forma më e bukur. Ngrihen disa, si më thon, pikat përbashkëta në debat. E dyta, flet njëra palë, dëgjon pala tjetër, sill argumentet njëra palë,
nëse ka për të kundërshtuar diçka pala tjetër, sjell argumentet pala tjetër, nëse ka diçka për të kundërshtuar pala e parë, nuk kalohet nga dega në deg pa u sqaruar pika e kaluar. Nëse debati zhvillohet në këtë formë, me qëllimin e mirë, pa u ngritur zërat, është i pëlqyeshëm. Për këtë arsye dialogu ndërfetar, le të themi kështu, nuk është diçka që ka lindur sot apo diçka që po trumpetohet nga X apo Y degëzim. Jo, është diçka që Zoti e ka përmendur në Kur'an dhe ka porositur për të Kur'ani, madje kemi dialog fetar në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, mes tij dhe idhujtarëve, mes tij dhe hebrejve dhe mes tij dhe të krishterëve, siç ka ndodhur me fisin në Xhan, të cilët erdhën tek pejgamberi sallallahu alajhi wasallam 40 burra bashkë me priftin e tyre për të debatuar për Islamin me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Hoxhë nderuar, hadithi vjen dhe thotë kur ai premton, pra e thyen premtimin. Pse ka që rëndësishëm është mbajtja e premtimit në Islam dhe e kundërta të atij që e cilësia e munafikut? Po. Wa idha wa'ada akhlaf, kur jep një premtim e mban premtimin. Pra një besimtar i cili premton, do të thotë se domethënë ka lënë tek tjetri një sinjal se kjo gjë do të realizohet. Dhe ky tjetri mbi këtë sinjal, mbi këtë njoftim, ka ngritur punë, ka ngritur, le të themi, harxhime të caktuara kështu me radhë. Plus që e ka mbajtur atë tjetrin me shpresë boshe. Dhe mbajtja e tjetrit me shpresë boshe është ndaluar, sepse domethënë e bën njeriu domethënë të pezullohet nga shkaqet e arritjes së gjës në forma të tjera. Pra ti i premton se ta bëj unë dhe ky njeri më nuk tenton ta kërkoj këtë gjë, ndërkohë që mund të jetë shumë e nevojshme vërtet ose shumë domethënë shumë imediate për jetën e tij apo për situatën në cilën ai ndodhet. Pa një besimtar i vërtet kur premton e mban premtimin e tij. Premtimi këtu faktikisht bëhet fjalë për premtime të cilat nuk kanë ngarkesa shpenzimesh, sepse premtimet që kanë të bëjnë me ngarkesa shpenzimesh, njeriu nuk është i obliguar nëse ai dëmtohet. Pra, unë them ty për shembull, të premtoj që ditën e Eidit do të takohemi në filan vend. Këtu je tek hadithi. Unë të premtoj ty që unë të them ty për shembull që do të jap një makinë. Po vjen një moment që unë nuk kam mundësi. Në këtë rast unë nuk ngarkohem. Ma alel muhsinin min sabil. Ai njeri që bën bamirësi nuk obligohet, nuk mund ngarkohet me borxh. Se na ndodh për shumë herë thotë dikush, premtimi është borxh, premtimi është dy llojesh. Premtim i cili është premtim moral, nga tek i cili personi nuk ngarkohet me diçka dhe nuk vështirësohet. Dhe premtimi i cili është premtim që ka në të ngarkesë. Ja, unë ta thash shembullin. Unë them ty, unë do të blej për shembull një makinë. Dhe kjo mund dëmton nuk kam mundësi. Unë nuk quhem në këtë rast se kam thuj premtimin. Ama kur them për i takim, kur them për një fjalë, kur them për diçka, kjo është gjë tjetër. E njëjta gjë vlen edhe në tregtin, duke qenë se ti edhe je pak i fushës tregtisë. Në dietarët e Islamit thonë premtimi për tregtin. Domethënë, i thotë dikujt duk të makinerinë, duk të linjën. Dhe ai e sjell, dhe ti thu, jo, s'u ta blej, do të ndroj komplet profil. Unë që kam bërë porosin, ngarkohem me diçka sheriatikisht, nuk ngarkohem sipas gjitha mëdhëbeve. Vetëm një mendim në mëdhëbin Maliki. Një mendim në mëdhëbin Maliki, ndërsa xhumhuri nuk ka asnjë lloj përgjegjësie. Kisha ndërmend me marr, nuk e marr dot. S'tu ta marr, se kam falimentu dhe s'kam parë, ku dëgjon etj. Nuk obligohem. Prandaj lejo dhe kapari në të tilla raste. Po kapari faktikisht në Islam është i lejuar, sepse personi i cili bën një veprim të caktuar, një ndërmarrje të caktuar, ai ka ato kostot e veta, edhe nuk ka ndonjë shifër të caktuar për kaparin. Pra mund të jetë 10%, mund të jetë 20% kapari, mund të jetë 30%, edhe më shumë, edhe më pak, sepse personi në fjalë po bën një lëvizje të caktuar. Dhe unë mendoj kaparin si një lëvizje shumë të zgjuar të njerëzve të cilët, le të themi, marrin porosi të tilla, në mënyrë që të sigurojnë faktin që nëse persona të tërhiqen, ky njeri të paktën mos ketë humbje për shkak të kësaj që ndodhi. Allah të shpëlbeft hoc. Të nderuar të shikues, shkëputemi për pak minuta dhe ritakojmë në pjesën e dytë të emisionit tonë. Ja ku i takuam sërish në ciklin e dytë të emisionit, jemi me Hoxhën e nderuar Imam Ahmed Kalaja. Hoxhë nderuar, po flisim për munafikun, por se Kurani
besoj ka shumë cilësi dhe veçori që i përmend për munafikët. Apo mund të përmendni disa prej tyre? Normalisht, siç është për shembull le të themi në surën El-Bekare, kur fillon Zoti i Madh të flasë për kategorizimin e njerëzve dhe shoqërisë, i ndan 3 grupe të mëdha. Thot besimtarët e devotshëm, të cilët besojnë Kur'anin, besojnë të fshehtën, falin namazin, japin zakatin. Flet Zoti i Madh për jo besimtarët e deklaruar dhe të qartë. Shembulli i tyre, domethënë, është si shembulli i njeriu i cili ka tapa në vesh dhe nuk dëgjon se çfarë i thuhet. Njësoj thotë është për ata, ju folës, domethënë ai që domethënë i ka dhënë një status vetes tij, do të thotë që është shumë vështirë të merresh me të, domethënë. Dhe flet Zoti për një kategori të tretë, ata të cilët u idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu inma nahnu muslihun. Ata të cilët kur thuhet ora mos bëni keq, mos bëni shkatrimin tokë, mos bëni prishjen tokë, mos bëni shthurjen tokë, thotë jo, ne po rregullojmë. Dhe munafiku në këtë rast kemi 2 llojesh, munafikun e besimit, ai i cili shfaqet si besimtar dhe fsheh jo besimin, kemi dhe munafikun le të themi e jetës shoqërore, ata të cilët shfaqen si bamirësa ose si bamirësa mund të jetë term nga i gabuar, si njerëz që duan të rregullojnë botën dhe faktikisht ata punojnë në shkatrimin e saj dhe faktikisht punojnë për interesat e tyre specifike, speciale, pa marrë parasysh rrugën, formën, mënyrën se si e kështu me radhë, halalin edhe haramin. Pra një nga cilësitë e tyre është, ata shohin interesin e tyre dhe nuk ju intereson halali dhe harami. Për këtë arsye kur thotë mos shkatroni, thotë jo, ne po rregullojmë. Dhe ai faktikisht po rregullon për veten e tij, pavarësisht se po dëmton jetët e njerëzve, po dëmton pasuritë e tyre, po fiton në formë të ndaluar dhe të tillët janë të shumtë. Prej këtyre cilësive që i përmend Allahu xhallahu në surën El-Bekare, me që është edhe sura e parë e Kuranit dhe që tregon, domethënë Zoti qysh në fillim të Kuranit, po tregon thotë ka njerëz të tillë, kujdes. Pra u musliman, ju duhet jeni kujdesshëm se do të keni edhe të tillë në mesin tuaj. Përmend Zoti ata të cilët, domethënë, kur janë me besimtarët, bëjnë si besimtar dhe kur kthehen tek shoqëria e tyre e fshehet, ata thonë jo, ne nuk besojmë, thjesht tallemi. Një nga shenjat e tyre është tallja. Tallja me fen, me besimin, me besimtarët, me muslimanët, me hoxhallarët, me njerëzit e fesë të tjerë, vënë në lojë, injorimi i tyre, publikimi, le të themi i gabimeve, nëse ato kanë gabuar, se njerëz janë dhe ata edhe gabojnë, nga që flasin gjithmonë, një moment mund të rrshqasti diçka, mund të thonë diçka. Mund bëjnë një shaka në vendin e gabuar, ndoshta kështu me radhë, sepse është normale, janë njerëz edhe ata thjesht kamera është përballë tyre e si pasojë është normale. Këta njerëz që merren pikërisht me këto gjëra, apo mundohen të nxjerrin diçka nga Kurani, nga konteksti, apo diçka nga hadithe e pejgamberit sa nga konteksti i asaj që predikon Islami, janë me të vërtetë hipokritët. Për këtë arsye vjen ajeti më pas dhe thot Zoti i Madh Allahu xhallahu, thot shembulli i atyre thot është si shembulli i dikujt thot që ka ndez një zjarr të madh dhe sa herë që zjarri domethënë paraqitet dhe shfaqet duke sikur ndriçohen. Dhe në momentin që thot zjarri shuhet, ata shfaqin fytyrën e tyre të vërtetë. Pra, kanë 2 fytyra këta njerëz në publik dhe kur nuk janë në publik. Për këtë arsye tha pejgamberi sa sharrun nas dhul wajhain. Yati haula bi wajh wa yati haula bi wajh. Tha më i keqi ndër gjithë njerëzit është ai që ka 2 fytyra. Kur shkon tek një grup dhe tek një palë paraqitet me një fytyrë dhe kur shkon tek pala tjetër paraqitet me një fytyrë tjetër. Kjo themi ne para 1500 vjetësh, po sot i keme 3 fytyra, me 4, me 5, me 6, si të vi situata me ngjyra pafund, me fytyra pafund. Po i ke dhe pa fytyrë. Po ka dhe pa fytyrë. Hoxhë nderuar, neve kemi dhe surën Tobe, dhe surën Fal, e cila flet për disa cilësi të munafikëve, sidomos për cilësitë e tyre në luftë, ose për cilësitë e tyre siç thot Allahu në Kur'an, ato munafikët janë për njëri tjetrin, këshillojnë për të keq dhe ndalojnë nga e mira. Pse e kanë këtë veçori munafikët? Sepse synimi i tyre nuk është arrijet e vërteta dhe Islami. Synimi i tyre është vetja e tyre, egoja e tyre, synimet e tyre janë personale. Për këtë arsye ata janë njësoj të gjithë. Urdhërojnë për të keqen, ndalojnë nga e mirë. Ndërsa besimtarët urdhërojnë për të mirë, ndalojnë nga e keqja. Qëllimi i besimtarëve është të dalin pa drita e Zotit, për këtë arsye urdhërojnë për mirë,
këshillojnë për të mirë dhe ndalen nga e keqja, ndërsa këta janë vetvetja e tyre, adhurues të vetvetes. Munafiqët janë adhurues të vetvetes. Ju intereson çdo gjë e tyre, edhe nëse do të urdhnonin për të mirë dhe ndalonin nga e keqja, kjo do të sillte le të themi pengesa në atë që ata duan të arrijnë nga interesat e tyre personale. Për këtë arsye bën kundërtën, urdhërojnë për të keqen dhe ndalojnë nga e mira. O hoxhë nderuar, Allahu ta shpëleft për normalisht ne duhet të sugjerojmë njerëzit që edhe të lexojnë rreth asaj teme, sepse është temë e gjerë dhe e gjatë dhe normalisht që minutazhi i një emisioni nuk edhe mjafton ndoshta, pra për të zbuluar këto cilësi që Zoti përmend në Kur'an, në surën Tobe, në surën Anfal ose në hadithe të pejgamberit alayhis salam, dhe se si sahabët e kishin frikë dhe e kishin merak të gjë. Për shembull Omeri, kush është Omeri, i përgëzuar me xhenet, i thot Hudhaifes, do të pash Zotin, a më ka përmend mua pejgamberi sallam? Ndërkohë që Omeri dihet se kush ishte Omeri. Pra, njeriu duhet ta ketë këtë merak pa kaluar në fobi, por edhe duhet të mësojmë, domethënë cilat janë, le të themi, shenja dalluese të tyre, pra duhet të lexojmë edhe më gjerë, duhet të shohim edhe më gjerë që të na ruajë Zoti. Megjithatë profeti alayhis salam fillim nuk i cyti këto, për shkak se thoshte profeti se po cyt njerëzit e vet, ndikon ke musliman, por më pas domethënë profeti alayhis salam i kritikonte ashpër ato, edhe ndonjëherë edhe nuk i falte edhe xhenazet. Domethënë mbante qëndrime të ashpra, sepse dikush thotë që munafiqët do t'i lanë në një krah dhe lëri aty, ndërkohë që ato sjellin shet brenda bashkisë. Pejgamberi sa sillej sepse ai kishte me shpallje nga Zoti i gjithësisë, ndërsa ne nuk kemi metodë për të zbuluar munafikun. Kështu që ne duhet të trajtojmë njerëzit siç sillen. Megjithatë ne duhet të kritikojmë cilësitë e munafikëve në mënyrë që njerëzit të largohen prej tyre. Allahu ta shpëleft hoxhin. Amin edhe ty. Të nderuar të shikues, ishim me hoxhin Ahmed Kalaja, ritakojmë sërish në emisionin e ardhshëm. Selam aleikum wa rahmatullah.